Selenica po vajton si asnjëherë tjetër, trishtim dhe pikëllim po përjeton i gjithë fshati. Familja Zykaj po kalon ditë të pazakonta. Në orët e drekës, familjar të afërm, banor, umblodhen për t'i dhënë lamtumirën 8 viktimave, mes tyre edhe 2 fëmijë. Një pjestar i fisit të tyre u shkaktoi tragjedinë e madhe. Pasi u bën dërimet, viktimat me 8 arkivole dolen nga 3 shtëpi dhe u përcollën për në banesën e fundit. Askund në histori nuk e shparë dhe dëgjuar një krim i tillë. Unë nuk gjej fjalë për të përshkruar, ashtu si edhe kundër jush. Por mora guximin, ti them këto 5 llaf. Por një apel kam në përgjithësi. Tu qëndrojmë pranë adoleshentëve, por të mos bërë veprime të tilla. 8 personat që u vran me Kalashnikov nga Ridvan Zykaj u varrosën në tokat e tyre. Ky ishte amaneti i kryefamiljarit Demir Zykaj.